Jemi rikthyer tash prap të dashur miq, miqeshave, miqëse, pam edhe historien që kishte të bënte për avionin, edhe për gabimin teknik të tij. E tash bashkë me mua është mysafirja ime e parë për sot, të cilën dy tregova pak më herët, është Shqipja. Shqipe, mirë se na erdhe. Mirë se gjeta. Çysh je? Mirë, faleminderit. A je mirë apo lodhesh? Ja, ka pak. Me aeroplan ke ardha, po? Po. Prej Gjermanisë. Po. Je rrit dhe ke lind apo ke lind? Po, kam lind. Në Barken. Po, Barken. Në Barken të Gjermanisë. Jemi prej ardhe pi Rugovës të PJ-s. Ka peshe, se të me thonë jem të ditë gjithë shka për Shqipë. Onë jem Rugovës. E Rugovës, ase ajo valga që është të me dëshpata. E kena valtarin këtë qaj kamermanis atje, kreti gjem, keq të valit të gjem. E shi. Përve që i vjen marrë me dalë këtë. Edhe unë e kështë kështë. Se që shkesh. Rinar, hajtë se foli ma vona vëdhe. Shqipe, ke bu një kong tash emrin në ka janari. E parë. Ashtë konga jote e parë, a ke bu kong ma herët? Ju, kjo konga është e para, tash të kom ardhë në Kosovë për me ba dhe dy kong të tjera, me Nurtelin edhe me Qikichen. E Nurteli tash të dja kesh atë, tash të përqyrim tash të se puna dhe konga e dytë. A që sot qësha ke fillu muzikës? Unë e gjithmonë këmë kënu, kështu këmë ka maj vogël edhe gjithë familja më thëjshën pëse nuk për realizon vetëm, pëse nuk për njës karjeres. Ama gjithmonë më ka dukë si hajgare edhe si hobi, nuk këmë imaginu me fitu pare në ashtë të herë dukur. Po kështu që tani ku e këmë taku edhe jëmë njoftu si shoqënisht me Shpat Kasapin, a i tani më kalon edhe një përshtypje mirë për këtë biznes edhe tha filloja pëse jo s'ki qka me hup edhe kështu ja fillova. Ja fillova. Edhe Labino Nuraj ajo është personi se më ndimon edhe më përcjelt është. Gjatë gjithë kohës dhe karrierën të në përcjelt lagë. Po. Labinoti. Janari është projekti e t'i parë, kalzove pak manjerë t'i punu me Nartelin edhe me Gullën gjithashtu për tekstin. Përsa kohë komplet, përsa ke kry kitë kongën? Kjo ka qenë pak si spontan, sepse në fillim e kina planifiku një tjetër kong me kënu, po tani disi jom pëdu me atë kong, edhe kështu kur kesh tani në studio me Nurtelin, kemi vendos për një kong tjetër, kjo konga janari, edhe për ato e kemi shkru tekstin, edhe e kemi këndu, kështu me 2 ore gjysa, ose ka të 3 ore kemi kry krejt, videoklipin një ditë masane e kemi ba. A kjo bo këtë në Prishtinë? Prishtinë. A kjo pas fështirë me ardhë prej Gjermanisë, me uthu këtu uthimet, atë kanë lodha, pak kjo? Normal që pak lodhen, ama kështu kur të dinë si e të bëti qëka të mire edhe gëzuhësh. Ashtu, exactly, të ardhë, ashtu, mëne, mëne, në rëgjane, me ardhë këtu apet. Tash kjo ardhë, dje kjo ardhë? Dje këm ardhë, vërdit. Dje kjo ardhë në Prishtinë, sa kime naj tash kënej? Tash të Deri Tajton. Deri Tajton, kemi marrë gjatë gjithë kohës me intervistat, sigurisht në mërë me ndjenë për televizionet tjera. Po. Edhe nuk kemë për janë as pak të lodhshme. Projekti janari, a ke bun janara, a ke bun? Jo, me të ka du drejtë në djetëtor. Qarë djetëtor? Ama u përshtat ke me tekst dhe kështu që me gullu të full të diskutu qëvar fjallë me përdor, ra idea janari edhe kështu me... Me që të kongën jashtë kemi thonë, okej, për qësëm edhe një janar, po përshtatët krejtë, pëse jo? Po përshtatët? Edhe, më pakon shkurët e shamit. Jo, e ta më punë. Tekstin, për shambu, tekstin e janare, të ka bo gullo, po a je përzite i heqë, ashtu mi thonë? Jo, me të ka zotë drejta, nërës nuk di asë me shkru tekste, kështu vetëm me ndime të temë, këmë të regu për kongë, për vjenë kongës, ama kështu për tekstu në skambë. Klipin e ke bo për një dit, e ke bo kretë në Prishtinë? Kretë në Prishtinë, jo, më Prizreni më kanë, së më kujtuat më edhe aje hotela më qatje i më kanë. Qatje, në Prizreni? Prizreni. Në Prizreni e ke bo. Edhe dhe shka tjetër, po du me të vetë pak për Gjermani më i qikë. Hajda, po vje. Se kejtë janë të shku në Gjermani. Hajda. Që e po më firë, po vje kështë po më firë me shku në Gjermani. Pse, që ka të mirë Gjermania që janë të shku kretë, ka zënë arshipe? Qka ka të mirë? Rruga, edhe u kry. Vetëm rruga. Gjera të zënë si e mirë, okej. Pse? Jo, nuk është ka që gjallë që tjetja. Kështu vjen Prishtinë, mund është 24 orë me dollë jashme pikafe dhe ka naj disponim, dhe ka atmosferë atje ju. Prej orës 8, bile une më bërken ku jetoj prej orës 6 harroje. Qka qofë? Ski, ku da me shku ka që vonë? Që është në ora 6? Ja, jo, po edhe... Më shëllën aty këtë punë e kështu... Jo, shumita, mas punës nuk dalin, ma, se janë të lothë shumë edhe kështu që... Për një me o... është që të ati vogël, s'kanë faj. Po, në ashtu është shkën klinë, në ki këtë klinën në faj. Ja, atje jo.
Aqe jo. Borken, a? Borken kë vend, du të me shku me nxolla dhe. Du të me shku me më thonë, qudin e pe shpis. Shqipe, na tregove rruga atje në të mira, atje njerëzit shumë të ftof, dhe që shumë s'me ta posi not, jo, atje. A po thua? Zdi që është të po më thu. A ka shumë shqiptarë të Borken? Jo ka shumë. Borken. Ja. Sko? Po atë pjesë Gjermanisë ku jam tu jetu në Nordrhein-Westfalen, atje ka boll, kështu në përgjithësi ka boll, se kretë truq. Nordrhein-Westfalen? Është pjesa e Gjermanisë. Atje ka boll. Ka boll diskoteka shqiptare, tash se i kanë qelë. Po, atje me full shqip, s'hup. Ja. Atë të jo me arë t'hup. Stash, përdu me ndjek njerë janari, kongën janari. Qështë të thënë Gjermanisë janari? Janua. U, po këllaj. Janua. Dubist shqipe, du bist gut singer, gute Sängerin. Gute Sängerin. Ce vreau să spun? Microfonul iama. Aha, nu am microfonul iama, gabe. Gute Sängerin. Gute Sängerin, cântare mir. Cântare, po. Tani ce am spus tider? Tan, îndiecem videoclipin. Ce ești mai spun? Wir machen jetzt weiter mit dem Videoclip von Januar, Januare, Gashipia. Vakua, që shkja? Janua. Vaku, po që shani se fjaliste, vaku, janua? Janua, janore. Janore, po që shme thonë, ndjekim klipin. Se me thonë... Aden që? Hajte, veç, qoje. Hahu drasës ligësh, shlapën shlupën, di janari edhe kthejmë apet. E po am edhe klipin janari prej Shqipës. Janari, që a thube që ati? Janari. Se veç të më nxen janarin. Okej. E, Shqipe, e po am klipin urimi dhe njerë tash përpunë. Dhe kështu live, se edhe pse ka të dhe klipin mamoti. Tash kjo ardhë Prishtin, kjo ardhë për intervista, për shumë sanat të tjera, po tash pas janarit, krejt fonsat e tu, krejt ata që i pëlqenë muzikën tonë, që ka presim për Shqipës në të ardhmen? Normal tash ata presim e vazhduhet dhe këtë stil të muzikës atën, edhe jo me ndryshu komplet, tash nuk pësoj na i balot, për shemë tash nuk më përshtotet. Balot i heq, pëse mërë? Ose rap, nuk më përshtotet. Ose rap heqa? Ja. Ma në fund një femër që nuk bën rap! Po më shkon. Edhe normal tash sa më shpejt me qitë kongën e dytë, se bolë kë larkë është ku të është, janar ka dole para. Tash e dyta, tash që shkime e lomë? Tash e dyta. Tash e dje, se kemi në studio, kemi bisedu edhe për këtë jemë, besoj që tjetër një javë ka me dole, po nuk dhja të lo. U, për një me a, ke pas ke afru, ka gja. Ke pas ke afru komplet projektin e ri. A ke vendu me bu në hara për shambu, na i bashkune me na i kanë, me bu na i... Duo? Po, normal që po, ama du të një me këqyra për shtatët atin. Me naj, për shumë të ashtë me dikon si bon rap, po se si bon një farë stilit që nuk më për shtatët mu, nuk e kisha ba. Nuk besoj që më për shtatët mu edhe që... Qëfare me ndonë që të kishë për shtatë? Për shumë, që të ashtë në stratë ka plët këmëtarë. Kena, kush me ndonë që i shkon right choice? Zgjidhja e dukur, se ja futa angjeshtën. Me Dafinë Zeqiri kisha pas dëshirë me këndu. Muzikën gjithmonë e këmë për cilë dhe soj. Ose Kida. Jo Ferma, aji Mosh. Kida. Kida, me dy doja. Kida. Kida me dy doja. Më përqenë të stilë ati. Nuk e di tash të janë për shtatë më. A jeshtë në Zvicër a në Gjermani, që të dikash? Nuk e di më të kacu. Pua? Po më një më taku në Austri, që të në tacë. Do të mi shkru. Më taku në Austrije, bë një kongën, që atje dhe që. Shqipe, nga tregove që lovën tjetër pas e marë klipi projekti tjetër i ri, a keme ndu në herë, masë tjetër në Gjermani, me ardhë gjermanesht në i kongë, gjermanesht në ardhë tregun në Evropian, a të ka shku në benje? Po, si jo. Ideja është edhe në Gjermani me njësë me muzikë, po atje pak ma fështirë është edhe. Nëse s'ki kontakte, tani e ki fështirë edhe me njësë në këtë biznes edhe më marë me muzikë. Kështë që besoj që muja dhe atje me arritë të qka. Normal si atje du të Gjermanisht tani me këndu se... Edhe atje është me të në gjofë shumë? Po, normal. Edhe në Gjermani ka me të në gjofë shumë? Ja.
E tani, fikam e shku në Gjermani që përshku në krejt të dole jashtë. Apo këta si dole njashtë, apo dole për me gjithë puna, din, ama ju për muzikë. E kundër ta, këta si po kanë dëshirë me anisë me muzikë, të qka këta vinë Kosovë? Apo a ju? Po, bravo. Shqipe, opa, opa. Javën tjetër e vënë kongën, klipin, mamërmenja, do të të kome dalë javën tjetër. Krejt këto dalë në kanalin në zyrtar të te, aki kanal tonë... Jo, në s'kam. Krejt për mes Lavinot Nuraj të Arkiva Shqip. Të Arkiva Shqip. Shqipe, falem ndirë Shqip për të thëmë. Që shumë e thamë zërmanisht, dankeshën. Dankeshën, dankeshën Shqipe. Që shumë e thamë, si ju sunë, shqiemi shpejt? Sehen uns demnächst. Po, përshtjel, të zion t'i njekst. Sehen uns demnächst, sehen uns umso schneller. Ja, ja, jo, shkurtam a mot rajem se zdijeme. Vi sehen uns. Vi sehen uns. Ja. Vi sehen uns. Kur te ban kongën tjetër, okay. Vi sehen uns. Shihem e, falem dirë për ftesë. Regjia po më thëtë mës përna shonë. Kush përna shonë? Te. Jonës, shoj. Unë nuk shojnë. Ja, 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 shfarë, i dinë në këtë shonë, në gjermanisht dhjo. Falemderit shumë shqipë, të urej shumë sukses. Ishte knatësi që të pota, edhe urej që ki marë shumë shpejt apet kërë t'jem me projektin tjetër. Falemderit shumë. Tash pëndikim një trailer nga Avengers, edhe ma ndekhtim prapë në WhatsApp.